Beatriz Ramosaj është një emër mjaft i përfolur i showbizit shqiptar. Pjesëmarrja e saj në shtëpinë më të famshme në Shqipëri i shtoi asaj mjaft fanta. Së fundmi, Beatriz Ramosaj postoi disa fotografi ku shihet e veshur me një fustan me dantele. Ky fustan i zi në vendin tonë përdoret edhe për të fjetur. Përveç fustanit, Beatriz Ramosaj në duarën mban një shishe me pije alkoolike. Ajo duket se po e shijon në mbrëmje, edhe pse me fustan gjumi. Si që kemi vënër edhe herë të tjera, Beatriz Ramosaj nuk ka kur farë kompleksi. Nga na tjetër, na duhet ju themi sa jo ka marrë një paus të gjatë përsa e përket bashkëpunimeve muzikore.